Zgjedhjet për kryebashkiak të Kuksit do të kushtojnë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve rreth 25 milionë 500 mijë lekë. Për zgjedhjet e pjesme në Kukës, Partia Demokratike nuk ka dorëzuar ende listën e plotë të emrave për antar të komisioneve zgjedhore. Kryekomisioneri Lirian Celibashi saktëson se deri në mesditën e kësaj të mërkureje janë dorëzuar vetëm 20 emra komisionerësh nga PD, mes të cilëve shumë janë me dokumentacion jo të plotë. Por edhe nëse nuk plotësojnë të gjithë komisionerët nga Partia Demokratike, kjo nuk prek procesin pasi kuorumi ekziston. Jemi në këtë proces, i cili objektivisht lindi, si të themi, si problematik për shkak të vendimit të kolegjit zgjedhor, problematik më thonjë sa, i cili i dha të drejtën Partisë Demokratike të ketë një komisioner më shumë në një të dytën e qendrave të votimit. Në fund fundit, komisionet e qendrave të votimit e kanë korumin për të funksionuar dhe nuk ka asnjë problem. Në prag të rinisjes së punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, kryekomisioneri Celibashi bën apel që ndryshimet ligjore të bëhen sa më shpejt dhe që të garantojnë një proces zgjedhor me integritet. Po ka nevojë sistemi i administrimit, i menaxhimit të zgjedhjeve në Shqipëri të modernizohet, edhe të ketë më shumë qartësi, më shumë transparencë, gjë që përkthen më shumë i integritet. Është detyrim kushtetues që brenda dhjetorit të këtij viti duhet t'japë zgjidhje çështjes së votimit nga jashtë. Sikurse edhe vendimin e gjykatës kushtetuese që ka shfuqizuar disa paragrafe të dispozitave të kodit zgjedhor që lidhen me llogaritjen e mandateve dhe votën preferenciale. Për kreu në KQZ-s dhe politizimi komisioneve të dyta e të treta mbetet një ndër kriteret që duhet marrë patjetër në konsiderat nga ligjvënësi në reformën zgjedhore.